Ka qenë një 2-3 polemika në këtë studio, rrëth Republika Srpsë dhe si janë bëhë të famshme në ndërkohë. Edhe sot është dhe një konfirmim me shkrim, që s'ko lidhe me atë punës e veç, lidhe tableti me dalje. Është një letërë për bashkë të presidentit të Republikës Francës, është në të atë letër është kancelari i Republikës së Gjermanisë edhe presidenti Këshillit Ministrave Italisë, pa Republikës Federale, edhe është presidenti e presidenti, ja në këtë rast, e Këshillit Ministrave të Italisë. I drejtohet kryeministrit Kosovës Albin Kurti, ku thuhet: "Ju falenderojmë për letrën tuaj." E tash çtu është telashja. Sot ka ndodhur një keq interpretim në media, që kjo letër është përgjigje ndaj letrës së Donika Gërvallës, që s'është, për shkak se Scholzi, Macroni edhe Meloni nuk i dërgojnë Kurtit përgjigje për letrën e Gërvallës. E dyta, në rresht por thuhet: "Ju falenderojmë për letrën që na e keni dërgu lidhur me aplikimin e Kosovës për Këshillin e Evropës edhe Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe." Ju njoftojmë fatkeqësisht. Letrën e ka dërgu Kurti? Po. Po në opinion ka dalë që e ka ministra Gërvalla. Është letër tjetër. Është letër tjetër. Po përmbajtja asaj letrës i duket se është publike. Për ndryshe do të thënë kjo. Shpjegohet aty për gatishmërinë që me bë me kryetarët e komunave me fillu me diskutuar me bua asociacionin, që thotë s'ka kryetarët e komunave janë shqiptar. Qysh do me bua asociacionin me kryetar shqiptar të komunave kur asociacioni po bëhet për serb? Hezitim ju ata nuk janë legjitim. Ata lexoj. Di që e ke lexuar dhe di që e din. Jo, për mes çarrusën më dokë që pat paqartësinë këtë rast me lavdimin. Po tentojmë të çarrsu. Thot hapat që i keni propozuar ju nuk mjaftojnë për të adresuar nevojën urgjente për hapa vendimtar, decisive steps, drejt themelimit të asociacionit komunave me shumicë serbe, thot, dhe ka rrezik që ta minojnë edhe vazhdimin e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. E para, dhe, draft statuti që është prezentuar nga përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak nuk është një non-paper ose një marrëveshje gentlemanësh, është një model solid i përpiluar me kujdes nga ekspertët dhe avokatët evropian, i bazuar në praktikat më të mira në Evropë, thot dhe merë plëtsisht parasysh vijat e kuqe edhe kushtetutën edhe kornizën ligjore të Kosovës, si til e ka për krahin ton të pljot. Edhe njëherë, do të nënvizojmë që asociacioni nuk ka lidhje, nuk mund krahasohet me Republika Srpska dhe ne në asnjë mënyrë nuk kërkojmë një Kosovë jo funksionale. Letra vazhdonë, thëtë, e dyta, dërgimi i këti drafti tek ekspertët e Këshillit të Evropës, që prap është diçka që i referohet në letra që ma herët si duket e ka dërgu kryeministri, prap veç po e qartësoj se e kom po që ka pas keq kuptim të madhë në media. Kjo letra është prezentu si përgjigje ndaj letra së zavendës kryeministrës, nuk është ashtu. Thëtë, dërgimi i këti drafti në Këshillit të Evropës nuk do të përbënte një hap vendimtar për shkak se opinioni i ekspertëve të Këshillit të Evropës nuk është ligjërisht obligues. Kjo mund të bëhet duke e dërguar në gjykatën kushtetuese të Kosovës në një mënyrë që është e pranueshme për këtë gjykatë. Siç është qartësuar, në Bruksel nuk ka asnjë ndalesë ose pengesë mbrana dialogut të lecuar nga BE-ja për ta marrë këtë hap. E treta, propozimi juaj thotë për ta përgatitur një draft 3 në konsultim me kryetarët aktual të komunave, nuk është i duhur edhe nuk është i qëndrushëm për shkak të situatave aktuale në ato komuna, edhe dihet kush janë ata kryetarë edhe çfarë situata aktuale është. Thotë zotëri kryeministër, të jemi të qartë, ka rrezik real që pa marr hapa ose pa përparim vendimtar në asociacionin e komunave me shumicë serbe, aplikimi i Kosovës për Këshillin e Evropës nuk do të marrë përkrahjen e mjaftueshme tek shtetet anëtare. Edhe vazhdon letra. Po them prap, kjo është përgjigje që është marrë sot, është pranuar sot nga kryeministri, por jo si përgjigje ndaj letrës së Donika Gërvallës, që i bjetë që ka posë për prekje edhe ma herë. Po e bëta bo një pyytje, unë e ty, edhe pëse së është natyre në emisionit, unë më të bo pyytje ty.
Cila apo dohet ma serioza, letra e Gërvollës, a letra e supozume Albin Kurtit, tu e ledzu për e i përgjigjës tre liderve evropian. Për mu ma serioze për mdohet e Gërvollës. Albin Kurti, ju pas ka thonë liderve evropian, që une ka me bo një draft statut, në bashkëpunim me kryetart e komunave veriore që jenë shqiptarë. Do më thonë një draft statut për sërbë, me atë që që kanë emnat, ata farë... Lulzim Hetemi, Lulzim Hetemi, edhe dy tjerë, do më thonë... Izmir Zeqiri, edhe që janë, po... Edhe, nuk kam e dërgu në gjykatë kushtetuse, po kam e dërgu në asamble të Këshillit Evropës. Ekspertat e Këshillit Evropës... është ma serios, prap që kjo letra jo serioze Donika Gërvollës në raport me bashkësinë ndërkombëtare, ku i thot që këna me dërgu t'ju bazu të draft statuti i Fesit, në gjykatë kushtetuse, prap ma serioze është gjykatë, më është ofendim qysh ka komuniku me bashkësinë ndërkombëtare. Rezultati është i vogël, s'kanë qa më nga bos dikuj një, va dikuj në të thaë, më nga bombardu, s'mu më nga bombardu, ne... Ja, kanë bombardu Serbisë. Kanë bombardu Serbisë. Unë e menej që e para, është nuk mujna me... është ofenduse. Edha jo me Kroaci ka qenë ofenduse. Vazhdimisht, jemi në këtë pikë si rezultat i jo seriositetit. Të isha me qarësu se dhe në media u dulë mrapsht. Shumë mirë që e sharove, sepse... është e vërtet, aty po fletë për pika tjera, qësë lidhen me këtë letër, edhe data është 15 atë. E para, na nuk e din cilë është e letër dhe që ka përmbonë. E dyta, është në atë letër... Ka përreferohet letër së Albinit. është në atë letër dërgimi që ti drafti. Cëllë drafti? Aktual, që ti drafti BS. Jo, repot, a ndëgjove me vëmendin, e zaj adhe një alertë. Një draft... Në konsultim në kryetarë dhe komunave. Bek. Logika është që këtë draftin e BS, po lezoj e vre? Lezoj, që të pjesën me kryetarë komunave. Prejve jërë ndolje. Lezoj me kryetarë komunave. Lezoj, që është letra, kemi faktët dhe kemi shkronjat, një propozim e thjeshtë, gentleman është, nuk është non-paper. Propozim drafti e? Ilaj Çokut. Këtë është model solid, i përpiluar me kujdes nga avokatët edhe ekspertët evropian, bazuar në praktikat matë mira egzistuse në Evropë, dhe t'i merë plëtsisht parasysh vijat e kuqe edhe kornizën ligjore edhe kushtetuese të Kosovës si i tilë. E ka përkrajën ton të plot, po ashtu dhe na nuk dëshirojmë Kosovë jo funksionale, edhe Asociacioni Komunave me Shumit Serbe nuk është në asni mënyrë i krasushëm me listën serbe, thot, dërgimi i këti drafti tek ekspertët e Këshillit Evropës nuk është hap vendimtar, qëfare këta po e kërgojnë, përshkak se opinioni ekspertëve të Këshillit Evropës nuk është ligjërisht obligus. Mirë po thot, mandej, third, your proposal, opozimi juj, juve përgatit draft në konsultim me kryetarët aktual të komunave ose zavendësit e tyre, përshkak se po të këtu, që ka qeni takimi kryeministit Kurti me nënkryetarën. Nuk është as i duhun e as i qëndrushëm përshka këtë situatave në ato komuna. Por në. Do me thonë, ata folën për draft me Lajçoku, thanë është i duhuri. Pika e dytë. Kësina ki propozu një draft në konsultim. Jo, të ashtë i tretën për qëtë dytë. Po të? Pikën e tretën. Qëla pika parë? Për cilë e rendin në gjithë gjonave. Pika parë fletë për Lajçokun. Draftin e Lajçokun. Jo, këta kanë folë në vetën e parë, i kanë kalzu Albinit që draftin Lajçokun është i mirë. Pika e volë vetë për draftin Lajçokun. Nëse ata kanë thonë që është për puthjet pilot me kushtetutën tërë, asë ka kanë eksperta syrista. Qaj dorëse që kemi porë në medit. Ja, ajo është që kemë të parë, draft, po flatë për draftin e Lajçokut. Jo draftin e Kurti që pas ka me shkru për me qu. Logika është kjo. E para po, kjo ka propozu draftin e Lajçokut, mësë me qu në kushtetu se po me qu. E, qa, po deta është, ti e the me qu një draft vetin. E treta është që Kurti... Ka thonë e bojmë një draft me kryetarë dhe komunë. Po këto të e thonë bre që e ka thonë... Publikisht... Po ja u ka thonë edhe aty në që të nuk është rizit... Po në hajgare ma i dhe... Po në qëtëska me ka thonë... Qëtëska ka thonë... A e ka shpallë të zërë... Ata i dërbitojnë të fundjetër zë... Po hajgare me shokë... Se njerë dhe ndryshe... Hajgare është kjo... Ja, ja, vishë ta interpretojmë drejt... Se e kryum ne pa qartësit... Po, po, mirë është... Ta qartësoj mirë, dhe më thonë... Kurti... Rendi logike, para drafti Lajçokut... Po du të me qënë kushtetuse, jo shumë të Evropës. Regullështë,
E dyta, do më qëtoj, jo që draftin që për dërgën, dëshëran me shku kur ti ka me dërgun që... O ta drafta s'më se njës, hëq. Ajo është propozimi ti, dyrën e ka thonë njërë të vazhdushme, për ka thonë të patë postime, po ashtë ka thonë ka ki, për të më nuk ka në rejsi. E treta unë nuk besoj, tash nuk kam informacione. Që ka në i letë, mund të këtë letra, lobime, që të që kemi dëgju, takime, që kur ti ka thënë, du më shkru një draft, në përputje me tri shtyllat, ka thënë propozim... Këta jo ka jopin përgjigje në letra në kryeministrit. Po në letra të kryeministrit? Po du më këtë i kemi dëgjuna, ka në i risi që kur ti ka propozu me shkru një draft. A ka në i risi? Ka po dhe hapa konkret mëri, ka taku në nënkryetore të kryeministrit. A ka risi që kur ti ka propozu me shkru draft? E sakt, që kur ti ka propozu më shkru. O mërë mëte. Që kaq, këta s'pja marim parasysh. Po vakit një pas ka që edhe i letër. I përdo në qërëpe qa drafti që ju këmë thonë atërë. Mali veçara. Hajde bre ta shkrujmë. Mali veçara. Po drafti, modeli kroat, ajgari pa pranushëm. Drafti, modeli që ka thonë në përputje me tri shtila që kanë thonë. Në baza që u rafike i mali veçara. Edhe modeli i bom me kryetar shqiptar të komunave. A i ka thonë draft, tri shtila, respektimi a gjukim gjukatës, letra Sholli, Escobar edhe Mogherinit. Këto e në tri shtylla që ka thonë Lemni të ndërtoj një draft. Që ka propozu nuhën, ka ro. Ka mund, po në regull të, ka mund me dërgu edhe një letër, tash nuk e di nga detajt disa së të një po. Përgjigja e saktësu është, mëse dërgo në këshilë të Evropës, draftin ose më sepse nuk pradhëm pasu juridike, sepse nuk ka fuqi. E tre etapi përgjigjën që për draft, rritë që këtë draft që për të thojmë edhe publikisht, që për të thojmë edhe në letër. Që ka që? Dhe po thu që ka pos, që pejtësoj për lezohë që ka pos tentim me shkru draft me kryetarët e komunave. A i mshelë në shtanë që të mujë që ka najde ka bo draftin. A ty për referote në kryetare, që në mënej tash, po mënej të analizujmë kështu, a me ndu kështu në qeveria. Në kryetare është ajo, a ty kështu në kryetare, është në kryetare janë njona që dulë në vido, të i konsumu kokainë, të i bo... A është problem tjetër, a është problem tjetër. Po a është problem shumë i madhë, është në kryetare sërbët komunave që jenë zxedhë atje, ajo është totalisht jo serioza, ata jenë njerë jo serioz më smarit që jenë zxedhë, jenë marë prej shqiptarve, nuk përfacojnë. As këta që jenë zxedhë me votë, qoftë me 100 vota, nuk përfacojnë legitimitet. E kush përfacojnë legitimitet? Legitimitet përfacojnë ata që i votojnë qytetarë sërbë. Këta legalitet përfacojnë, jenë legal, legal jenë, po legitimitet qytetarë nuk përfacojnë. Po së më dolin, o të kam dërshu, më dolin.